Bustanellat. Mi mbroma Jaku, i takuam sërish këtë të shtun për të vazhduar festën me traditën e fustanellës, që ka muzik të mirë, humor për gjithë familjen dhe sigurisht të ftuar special. Dhe me qënë se jemi tek të ftuarit, ju e dini tashmë që ne çdo javë kemi nga një mysafire, së cilës i besohet moderimi krameje. Dhe sonte ajo që do të vijë është këtu, brënda për brënda shpis. Ajo vjen nga dera ngjitur. Zonja dhe zotri, mirë presim Krisa Caushin! Po mirë këto pyetje, a mund t'i shmangim, i bëjnë në për koridore dhe i flasim aty se sa... Po tani që të kam partner këtu, duat atë divisi, kështu që do tani direkt me pyetjen, sa i ke rogën? A po vazhdojnë akoma të intervistën që kemi bërë aty të stacioni rost? Po arroja ta bëja këtu pyetjen të programim, kështu që duar përgjigjen tani. Në da tani, e? A ma qështë kjo pyetje tipik shqiptare, sa i ke rogën? Po trime dhe fakt, do fillojmë çapunit bën mami, babi, Prit, prit, se ka dhe nga to pyetjet. Ore, ku t'kam paru në ty? Kuri me shpiti? Më duke që i fitur e parti. Kuri me shpiti, ose qaj e ke filanin? Janë tipike pyetje kështu studimesh, i qua jun. Po nga këto studimet që ndjekim në përjetë sociale. Fix pyetje ashtu të tila janë. O, bo, bo, këto studimet visi. Po kujtoj tani dhe po e kam shu para syve. Nëse bëni këto tre pyetje, jeni shqiptar. Po, dhe posh, nëse nuk i bëni, je francez. Apo kinez, apo e tjetje. E diti Krisa që nga këto studimet në përjetët sociale janë darë burat nga gratë? Edhe nga gratë nga burat? Po, janë zënë dynjaja, mëj, po, zië dynjaja për këto studimet që... Mbeliri, rase, e di sa kam këtu që duat i nëzirë? Aj shumë kja? Shumë, shumë fare, po përcas, mëj, po përcas. Nga del dita. E di qa vjen tani? Ha, e di qa vjen. Qfar? Editoriali. Po pa tjetër, e për cilën mi ndërë tërkiti e Krisa Caushin. Në skene me duhet të kidje për vista liasit. Falem derit, falem derit, falem derit, falem derit. Këto rjetet sociale na e kanë diversifikuar jetën, na e kanë bërë më të bukur, më dinamike, po ndo një herë edhe më lëmsh. Pa tjetër. Sepse e keni parë besoj, jam i bindur që jeni hasur në herë me këto studimet, që bëjnë këto studimet serioze. Ledzoj dje një titull. Sensacionale. Gruaja rritë deri në 20% lumëturim burit. O, u thësh, dale njërë, që është kjo? Dhe hapa më poshtë ledzoj. Si pas një studimi te për serios, gruaja ndikon deri në 20% të lumëturisë burit. Shumë i është kishtë ndonjë që këtu jetë e mbabitur. O, baba, ja kur, shikoje. Ja ka futë të qeshurit a i. Ore, vetëm qeshte. Nuk e mbabit e do të, ore me lotër, u mekë. Sa herdi mamaja tha, hëmë, e shikon sa ta shtova lumëturin, ta direkt po qeshta, u meke. Po, me grua po, tha, i po, si pas këti studimi, tha, një logjik eftot, tha, më bënd të mendoj që ti ndikon ke unë në 20% të lumëturis dhe në 60% të stresit, që është matematik e thjesht. Hesht i në shtëpi. Po, tjetë për matematik, tha, mamaja ime... Ne të dysë do kishim bërë akoma fëmijën e parë, tha, se ti akoma atjet e ura, tha, po lërë mos ti hapim këto muabete, tha. He, shti akoma më shumë. Tani, unë përpoqa që ti thoja babit, ti a shpigoj e këshumë me durim, që, digjo, kjo punë e 20%-sit që dikon gruaja në lumëturin e burit është e vërtet, mërë, qëndron, mërë, qëndron, qëndron, por është si të thuash, ja krasova pak me këto lojrat elektronike, me Super Mario, për shumë, se djetë është loj legendare. Tani, Super Mario që të shpëton të princeshën, duhet kalon të këto peripecit, këto nivellet e vështirësis, edhe puna jonë që të arim ke lumëturia e grave, duhet kalon për të 60% e peripecive. Nuk e ku të shkosh. Por më po, tha babi, po, po, ky Super Mario, ja tha, shkonte, ja jep të lumëturin princesha, tha, po stresin, ja jep në ato breshka ta, ato pata që fluturojnë, tha, kurse në rastin tim, tha, si stresin, si lumëturin, ma jep jo tëmë, tha. Kështu që... E po studimi, tha mamaja ime,
fliste për burrat, jo për derrat si puna jote. E të ketë filluar një sherë. Këtë filluar një shere, po zdiheshin me njëri tjetrin, filluan po shajeshin nga fisi, po shanin ata të fisit. Jo po daja jot ka qenë kështu, jo po baba jot, jo po gjyshi jot, kaluan deri në 800 vite para Krishtit, për fiset e njëri tjetrit. Në një moment, thot mamaj, ore, dalin njërë, kush ishte ky karajfili njërë që e ka bërë këtë studimi, tha se na futin shere. E lexoj, unë e googloj, shof që ai tipi që kishte bërë këtë studimin e lumturis nga, e burave, do t'i që ishte beqaraj. Iko, ik, thash, lëre fare këtë studimin se ky është vleka. Thash, po, lexoni këtë tjetrin se ky është shumë i bukur. Për çdo rast divorci, thuaj, të dy partnerët e kanë fajn 50 për 50. A, pra. A, pra, po, kjo është e vërtet, ranë dakord gjithu. Por, po, tha mamaja, se tani, për çdo sherë, të dy janë fajtor, apo jo? Po. Unë e di, tha mamaja, që e nis buri, po, s'ka gjë, të dy kanë fajn në fund. Ti më jeni s'ka buri, o babi. Ata ajo dihet që nusja e nista, gruaja e nis, por buri ka fajn më të madh se e duron që në fillim gruan. Se thot hajt se kalon. Hajt se kalon një herë. Hajt se kalon dy herë, hajt se kalon tre herë dhe e gjen veten pastaj 43 vjet më vonë me shpresën se do kaloj dhe do ndryshoj. Sa do fillon të sheri prap, një të hapur dhe googlova kush ishte ky tipi, ky karajfili tjetër që kishte bërë të studimin. Ai më rezultoi se ishte 6 herë i martuar. Po mirë, thot mamaja, ky s'pas ka punë tjetër. Ky ri bën prova laboratorike, tha. U desh të martoi 6 herë, tha, që të kuptonte kush e kishte fajin. Që ka budalli modhe, i tha babi. Pse, tha, duhet martojsh 6 herë? Unë një herë jam martuar dhe e di që e ka fajin ajo, tha. Sa do fillon të prapa i sheri, i thash stop. Stop, thash se tani do t'ju them një studim, i thash që e kam bërë vetë. Edhe është 1000% i sigur, të është këshu i pa kontestueshëm. Studimi im, thash, është ky. Që çfarë do lloj studimi që do lexoni në përjetës sociale, është e sigur që do hap shere në çift. Po, tha mamaja, por, jo, s'ka por, i thash unë. Ka që mbaroj, i thash, nuk ka më studime në përjetës sociale, dhe pik. E po pike zes. Tani kaq për këtë pjesën e studimeve, tani do t'ja kaloj fjalën kolegu tim, i cili e ka në Terezi, orë nuk e vret mendjen fare, i fut një sarile, edhe aq e ka. Këto i s'ken Ermalin, po ku jere noku, ku jere noku. Ajde! O, si bës? Si e, më visi si e. Do bënd, jo, nuk ka me takime kështu. A, kështu. Po si e more, si e. Po sa bukur këtu, më uri, më uri me një suksese. Po pse si kujtove ti? Na e pushtoj Berati në të shënë, a? A, më mi strec Berati, si e gati, e i posteri, e po, se mos përvish aty ke emisioni, nga duke të ftuar. Po do vimë, do vi. Po hajde pra hajde. Po ti me qëra fjale këtë ftuarit, kë këtë ftuarit i sotë? Për surpriz. A? Do t'as bëllosh vetëm ti? Po, po. Do më të ikë unë? Ikë. Sigla. Ika. E shtuna më bërriti sërrisht me gzim, me fest. Dhe ju e dini që ku ka fest e ku ka gzim, una... do thoni ju, po o Ermal, kë ke ftuar sot, a? E ta dini ju kë kam ftuar unë. Ose, e di se qëfar do bëjë? Atë të ftuarin që do ftoja në fund të emisionit, do të ftoj tani. E po, live i ka këto dhe unë jam i paparashikueshëm. Mirë, thash. Presim Mandini Stulla! Sarile, e dhe shëj mandin, ja ku e ke, e dhe shëj mandin, ja ku e ke, e sarile, e ua të zhune. Sarile, e dhe shëj mandin, ja ku e ke, e dhe shëj mandin, ja ku e ke, që sani leje, u atër të me. Zjarë, për shnetje gjithve, ju rujtë zoti i shala, dhe i shala zotit, i shala zot. U e të malo,
Po ku je, mu mandi, ku je, ku je? Mandi këtu sot kart veç për popullin, un kam ardh veç për popullin, për popullin që më kërkon, më do dhe më do shumë. Respekt e ishala dhe ishala zotit, o zot ishala! Mandi... Mandi... Ome! Ama? Ome! Mira? Mir! A je gati për një intervist që vështirë të ta këtë bërë njëri gjemë sot? A? Super fare, Jermalo, super fare! Këtu të rëtë që një kota të kim fare! Ue, ue një! O Mandi! O Yllo Star! Respekte, respekte! O Mandi! Uapo! Më thuj! Unë vdes për zërin të ndë, ka që po të temë? Kurse unë vdes për kumbla! Por, Mandi e ka diçka dhe për zonin, me qëra fjalla ke zonin me bë unë, me knu, popullore, muzik të letë, hip-hop, R&B, qa janë këto, unë i le gjithë kongëtarë të Shqipërisë pa punë se më thirë vetë mu. E vërtet, Mandi, sepse ti je fenomen, ha? Fenomen, ka që po të temë? Ta shia hengu në bëm, atë lëviz vlaj... Ua, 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 ku të shkosht ti më? Ullu ma aty, ullu, ullu aty ti më. Ua, po si, zdo të bëjmë jaca pyetje në ty. Shkota që, unë pyte ti kam shumë i notë. Pyte nuk du. Po si? Po unë do të bëj pyetje se gazetar, jam do të bëj pyetje, njerëzit janë të interesuar, ti do marrësh vesh, e kështu me radhë. Po pse nuk flasim do të si njerëzit ne pa bë pyetje? Po që të flasim si njerëzit, duhem bërë pyetje, ta kupton? Okej, po do ishem pyet, unë së të pyes fare. O Mandi, je gjigandë, kaq po të them, je suksesi momentit. Tani, më thuaj, si e shikon ti veten tënde pas 5 vjetësh? Ermalo, ta kam thënë dhe e tjetër, Mandi një shtulla o 5 vite para. Në këtë moment që po flasim, unë jam 5 vite para. Jemi tashinë në 2024? Po. Unë jam 2000 e sajbi. Iste nënta. Mandi, tani, ka shumë veta që thonë që jo po muzika të lava nuk bën, jo po muzika të lava nuk ka tekst, jo po nuk ka mesaj, jo po nuk është muzika jo. Kush i thot këto me? Po, shumica tani, kështu thonë. Për mu s'ka rëndësi që a thot shumica. Për mu rëndësi ka që a thot pakica. Për mu pakica gjithmonë fiton edhe për këtë jo më krenar. Bravo, Mandi. Dhe ta kesh nga Mandi. Këto si thonë, jo si ju njëjmë, jo si ju bëjmë, këto i njëjmë Mandin ma shumë. Konfirmoj, Mandi, është shumë e vërtet dhe ty s'te intereson fare dhe këmbës le ti bjen ata se atë shumë që fiton ti, pa më thuaj që kësa është shumë a më e madhe që ke marrë. Ma e shumëta, ka qenë 9.000 euro për gjysore. Jo! 9.000 euro për gjysore! Gjysore! Ja, me ja, ja, për nuk ka mundësi që shkjota. Ore, ka mundësi sa duhet. Ja, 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 nuk ka mundësi. Ore, ka mundësi për them. Po, jo, pra se s'ka mundësi, 9.000 euro për gjysore. Ja, shumë, Mandi. A i si re, është i shala. Ja, ja, nuk besoj. I shala i si re. O, Mandi. Hë. Po, bravo ti, Mandi. Normal, po, bravo duhet me ju thonë edhe atyre si a ka në udhë lekt Mandit. Edhe ju boj sirje. Udhëni sa ma shumë kur tjetë Mandin i shtula. Mandi, we ka dhe më le, o, o, shpia, u njau. O, Mandi, tani, të bëjmë i pak seriozë, të flasim për një temi qikë të rëndësishme. Qa do t'i thoje të rive ti, qa mesajë do t'i jepje në lidhje me drogën, a? Atere, më ke dal me i tem, aty ku do shë edhe unë me dal. Unë e kom paspaspi drogën, nuk është se kom paspaspi. E kom paspaspi nga mëgjesi në darkë. Por, kjo gjo është shumë nga bim. Ta shepi vësh nga darka në mëgjes. Dhe, ju boj thirje gjithve, mëse pini më shumë e domshme. Kush do me një gjumë, Mandin, leta nëgjoj. Kush do, letë morë vetëm qafë. Mandi, Mandi, ishe fantastik. Falenderoj shumë që ishe në këte intervjist sot të me mua. Atë lëviz, vlaj, si që më knaqë këtë kjo intervjista, nuk jo më knaqë në asë një intervjist. Jam shumë i lumë tërë. O Mandi, po usë të lëti i kështë e diti, pa kënduar një këngë tu, qofë edhe një strofë, nuk të lëti i kështë e diti. Ermalo, nami të bëhet. Vlaj për ty e bon dasëm, jo më një strofë, një këngë. O yllë, o zemër. Atëre, special Ermal Peqi, special kamera 1, kamera 2, kamera 3, publiku, pastrusja, roja, edhe gjithë dhe ju që e doni Mandin, ju rujtë zoti ishala dhe ishala zotit, ishala o zot. Po festojnë me raki, hajde këzuma me shëshni, po festojnë me konjak, gjithë dhe mështë.
paresha për van U erman për qiknojna Nona për kampiona U erman për qiknojna Milimi për miliona U erman për qiknojna Nona për kampiona U erman për qiknojna Milimi për miliona O Mandi, falinderit Mandi! E do gjerë të shën Mandi! Bravo, bravo, bravo! Ky pra ishte dhe emisioni për këtë të shtunë. Pa tjetër si e doqja, po... Kam një orë që e njyra fytin mili, mili, miliona, e ku i ke milionat pra hull me i lek? E, po në të shi... I marim ca miliona, po rëtë shë punojmë, shu që avash, duro dhe ti. Ermalo, i shala zotit, bova ki me mthir prap, zvimo! O shtera e dytë si jam të emision një të skreut kukër leku, unë zvimo! Jo, jo, Mandi! Për sot e më zvimo! Jo, Mandi, nishtullat të nuk zvimo, zvimo! Ua, për si janë këshu këta artistët më... Po do vijaj, do vi prap. Kjo ishte e shtuna jonë me mua Ermalin. Të dashur mish, ju e dini tashmë që ne në gjdo puntat të Fustanelës kemi një tëftuar special, që ndanë me ne histori suksesesh nga humori shqiptar ndër vite. Sonte e the me plot goj që kemi një kolos të skenës dhe të kinematografisë kombëtare. Ai është një artist unik, i papërsëritshëm. Zonja dhe zotrinë, ftojnë në skenë Luftar Paja. Është shumë kënaqësi t'ju kemi juve sot këtu. Faleminderit shumë që pranuat ftesën. Kënaqësia është imja që pse më kujton ato vitje entuziaste të moshës time, e them, au, arrita unë që të barazohem prap me këta? I dashur Luftar, juve keni një karierë shumë gjatë me plot role, me plot personaje që janë të realizuara me mjeshtrit madhe, por si që do formati ynë, neve kemi ndalur tek një skeç që është luajtur, është realizuar në vitin 1984, që juve keni realizuar me Estradën e Fierit, keni luajtur rolin e Canes, që i kanë vjedhur lopën. Rofsh, ato janë një grup anekdotash po? Që mjeshtri në masë i humorit shqiptar për Lumkulla, i ka grumulluar dhe ka bërë një kompleks të madh të këtyre anekdotave dhe mbi të gjitha i mori ngjarjet e viteve 1870 e sa, ku aty mendohet që ka jetuar, në atë kohë ka jetuar Çane Rykja, i cili kishte Çane se kam vjedhur lopën, do bëjmë një urë, e të tjera, e të tjera. Si këto problematikat e kohës, po. Shtu që mjeshtria e Plumkullës i mlodhi dhe dhanë atë efektivitet që ju e mbani mend edhe sot. Që mbeti pastaj po, i rezi shtoj e kohës. Faleminderit. Atëherë, dashur Luftar, ne do të ndjekim skeçin për cilin po flasim dhe do të rikthehemi sërish me Luftar Pajën për disa pyetje të tjera. Jore të tane vëllaj të avo, ma lo, rrëshë vetë, mi shëndoshë, një tjetë ujnë. Një tjetë. Pa, ma vete ke faj. Vete kam, te i thamë. Po, që shë dërba nuk e mbyllat e të shkretë kasole, e? Ke faj. Ka faj, atë i thamë, ka faj, ka faj, ka faj. Që që mërësë të? Të trajnë kalamajt e cane. Mi shëndoshë o mani, unë ju. Ke faj veti cane? Ka faj, atë i thashë ke faj. Po qyshë e flesi i vdekure. Ma e gjumë të letë aty. Po lodhe në gjithë ditën e mani. Jore, jore, një sytë amba që hapër, një sytë amba që mëllur. Po po ke faj veti. Ka faj, ka faj veti. Ka faj, ka faj, ka faj. Kyshini. Mirë, e vërdetë? Në vërtet e Lipi. Ma vodhë. Ma vodhë. Ate kishë e Lipi. Më thau që në minë për dhalë e Lipi. Ke faj?
Ke shumë fajt. Ka shumë fajt gjëmure. Po mbaj ore, mbaj një qenë. Ke fajt. Ka fajt. Ke fajt. Ke fajt. Ke fajt. Ke fajt. Pa një vëllizë. Pa e që ma modi hajtuti nuk pas ka fajt parë. E këptar, si e shihni veten pas 40 vitesh? Shiko, ngjarjet shkojnë brez pas brezi. Për shembull, unë po të them diçka tjetër që këtu si subjekt është marrë çanës që kanë vjedhur lopën. Por ama, po ti vesh re në jetën e përditshme, dikush thot, jam i mërzitur, pse? Ma vodhën portofoli, po ku e kishe portofolin ti? Po e kisha këtu, po pse aty mbahet portofoli? Po mbaje këtu, më gjej këtë sigurt. Po e kisha këtu, po aty, po do me thënë, nuk e ngarkojnë me faj atë ajdutin, po ngarkojnë të zotin e hallit. E hallit. Të zotin e hallit. Kështu që... Nuk i shmangemi do të saj gjëje. Nuk i shmangemi. Po sepse ne jemi si popull luftar që ne duam të japim mend gjithmonë. Kur në ndodhë vetë, pastaj, atere, si kur ndryshon situata. Ore, unë jam dakord me ty, që jemi popull që duhet t'japi mend, po, shiko, edhe popull pa mend fare s'jemi ne. Jo, atë jo. Ne jemi popull... Kemi pa duhet t'japim. Po, jemi popull me shumë mendje. Sepse, në retrospektiv, kemi figura... Të mëshme ne vetëm Kolonja, ose Erseka që i thonë, ka prodhuar gjitha ato figurat të mëshme për kombin, pa le pasaj trevat e tjera. Rikthehemi sërish tek skeqi. Ju, çfarë moshe keni patur atëherë? Unë atë kohë kam qenë rreth 37 vjeç, maksimumi 40 vjeç. Po si erdi tek ju kjo rol? Më hape një tem shumë të bukur. Roli ka ardhur tek unë, sepse regjizori që kemi patur ne, ka patur në plan të parë harmoninë në trup. Në qoftë se një trup artistike, ka një drejtues të mirë, ka një harmoni në trup, detyrimisht ajo trup nxjerr dhe rezultate të larta. Patjetër. Sa do i përsosur të jetë individi, trimi i mirë është me shok shumë. Po. Tani që ju kthyet pas 40 vitesh, keni ndonjë merak, ndonjë gjë që mund të ndryshonit nga ai sketch që pam? Ndonjë gjë që mund ta kishit bërë ndryshe, që mund të shtonit, që mund të hiqnit, nuk e di. I madhi Dritëroa Golli ka pas thën kur ka parë figurat e mia e të shokëve të tjerë, nuk ka që artisti të bëj fshatarin, po është të bëj individin. Ndryshe është të luash fshatarin, ndryshe është të luash individin. Se po luajt e fshatarin, vërë një palë mustache, vërë dhe një qeleshe, dhe me zi hapë kutinë e duhanit. Nuk është individ. Ky është një fshatar që e satirizon fshatarin, e bën që të luaj hallin. Po, është jashtme. Po, fshatari që luan hallin, duhet të bëj individin. Të di dhe si hapet kutia e duhanit, se fshatari, që është vërtet fshatar, si që ka kutinë e duhanit, i bie njerë këtej, paf. E vë këtu, edhe drejt cigari këtu. Në një fjalë, ka të tjera stile. Po. Kjo arrihet si rezultati i një pune kolektive, në udhëheqjen e regjizorit, por mbi të gjitha, duhet të njohësh edhe realitetin objektiv që i thonë, po nuk njohë jetën në fshat e tjera, nuk e bënd do të nuk të vjene bërën, që normalisht do jetë... Se ka edhe ndo një mendje që mua së më përqenë, që i thotë,
Po mirë, ja, pas kemi jetuar fshatarin, po, po, ku do gjem këtë loj intelektuali e tjerin? Jo, nuk është vetëm të jetuarit praktikisht, por është edhe të lecosh për rolin që bën. Për shembull, i madhi Lunkulla, neve na mësonte ta zëm, kam lozur unë njëherë një personazh, letra e humur e Karaxhales. Jon Luka Karaxhala ka qenë një shkrimtar rumun. Ose njifnim, ose bënim. Regjizori me kulturën që kishte tha, do lexoni këtu, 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 këtu. Lexuam, kuptuam, lozëm Karaxhalen. Një falë qëptar. Me këtë shtjellim që ju bët, ju e dhatë edhe mesajin për brezin e ri. Kështu që sa më në brëndësi ti hynë gjës, edhe atere kur nuk e kemi të jetuar, sa më tepër literatur për të marrë të pakten atë lloj realiteti që në mënyrë që ta prodhosh në më të mirën tënde. Ne kemi lozur për shembull filmin Gunat për Mitela, ngjarje të vitit 1920. Ne kemi lindur 20 vjet më mbrapa luftës së Vlorës. Por nga të lexuarit e të kuptuarit se kush ishte lufta e Vlorës, ne morëm vesh kush ishte Selam Musaj, kush ishte Hodo Zekiri, Sali Vranishti, e më thetë thashe, që ishin kjetë. Luftar, po kur shef brezin e ri të humorit, si të dukemi ne? Çdo brez ka bëmët e ti. Por ama, ne të vjetrit nuk duhet ta shohim me përshmim brezin e ri. Sikurse dhe brezi i ri s'duhet na shohim me përshmim neve. Absolutisht, absolutisht. Luftar, neve këtu kemi një tradit, se është bërë tashmë tradit, që skeçin që marrim në fillim, ne e aktualizojmë nga trupa e Fustanellës. Je kurioz ta shohësh? Patjetër. Duke falendëruar Luftar Pajon për praninë e tij këtu, ne do të shohim skeçin e ribër nga trupa e Fustanellës. Oho! Po si e cani vlaj të vodhën Instagramin e? Ma vodhën... Rof zhvet! Miq ndosh. Ama... Vete ke fajne. Vete ke fajne. Vete ka fajne. Vete ka. Po që shë dherë bardhë, nuk e siguron mira të të shkret pasuordje. Po e sigurova, e sigurova. Po si jak shë venë, si jak shë venë. Cane i 2, 3, 4. Ama... Miq ndosh. Ke fajnë, ke fajnë. Ka fajnë. Po nuk gjenje dot një pasuord më të fështire. Po thashtja vija njerë 1, 2, 3, 4, 5, cane, po... Vate ajo punë... Vete, ka faj, ka faj, ka faj. Ka jene faj. Ka faj, ka faj. Cane, Instagrami të la, po të trojnë ka lamajte. Po... Mi shëndosha, mane. Po qa bene, qa bene? Po si e ben gjumi si i vdekur tje? Po be e gjumin e let atyje? Po lodhem tërë ditën live, o mane. Ti? Lodhem tërë ditën duke ndenjur live. Po jo, jo, se vete ke faj, tje. Vete ka? Po ta mba që një sy mbyllur e një sy hapure. Po e ke vete faj, tje. Vete ka faj, vete ka faj. Po që mora veshe, që mora veshe. Hajde lip, jo. Po dole mblodha ca bikerina për ndezur. Zja, rekur më thanë mua, thanë nja kam vjetë. Po ata vodhene. Ma vodhene, lipi, ma vodhene. E vërtet e shtë rejë. E vërtet e lipi. Iktje, iktje. Hajde tje, po që beni, që beni. Po ke shumë faje, ke shumë faje. Po ka faje, ka. Ke vete, der fajnë ke vete. Vete ke faje. Po si ta vodhene, si ta vodhene. Po vete ka fajnë. Po qike këto që bëne. Po mi të sote. Po që ka bëne nga këto e. Pje ke fajnë. Mirë ma bënje, mirë ma bënje. Se ma vodhën Instagrami me në qinë kë, Lipi. Ua, te me në qinë kët vodhën e. Me në qinë kët vodhën e. Pas një follower të blera, Lipi. Ua, po që pas kam bërë e. Po s'bëjtot me asë një reklame, Lipi. Ua, po që pas kam bërë e. Ua, ke fajnë. Ua, ke fajnë.
vetë ke fajne. I po që bene? I lash fëmin pa dhalër e libime. Po lejnë e fëmin pa dhalë të roft karikuzi, po të gjomë o këtë rej. Po që bene, që bene? Po në qinë telë, po mbaje, mbaje një sua për një zymë bilu, se të vinë oftimet aty në telefon të kur ta vjedhin re. Ua sa faj që ke re. Ua ke fajne. Ti e ke fajne, ti. Ua sa faj që ke fajne. Ua me vjenë si për timin e re. Po që të bene? Ke fajne. Ua, dale njërë. Dale njërë. Po i hakeri që ma vodhi mua. S'kish faj, fare a je. E po hakeri. A ku ka tani? Kur vjen viti i ri, të gjithë shqiptarët kanë në merak që t'i lajnë të gjitha borxhet e tyre. Pas edhe viti tjetër që do të vijë të mos na zërë me borxhe. Mirë po duket se ky problem nuk është për të gjithë. Pasi parodisti Fustanellës do na këndoj pikërisht për këtë temë. Ndjekim parodistin dhe këngëtarin Ervin Bushati. Ha më nëse, fitoj Interi apo jo? Do më lëshë rahat me gjithë Interin. Pse më vla, ti sigurisht e li sigurt? Nuk fitoj, o vla, u knaqe, nuk fitoj. Po mi më dakord, po mësel lekët pakten, a mi more lekët? Qa lekët, ku kam të hejtja brekët, se lekët... Nuk ka më lekët. O vla, më the, do vë një bast, dua lekët borxhën, dua lekët tani. Ore, po ti, unë e di që nami i ka dalë korqës i Gjirokastrës për këshu, për Kurnac. Ma dole dhe Shkodranët Kurnac, o, oh, huuuu. Po tani, kur të mundem ti ja, vla, kur të mundem? Ha! Jep ma borxhin që ma more, se ka me cjellë jo ta më përdore. Ti më the që ti kthej nesër, kthe ma borxhin o. Më the dhe bashku zumëm për Interin të vë bast. Tani prit kur ti ke munëm, kur t'kem një thes të jap një tras. E vet më the, o ku ma shi, por që ka pishur shumë i si. Ti më the do dhe një past, këthe ma borgjin në qas. Tim ledhu në tanë malsorët, që mos dishës se nga të vesh, unë brënda ditës qoj për lesh. Po lërmre hatë ti mos më prek, se zvin malsorët për 100.000 lek. Po mos bëj kështu për shokun e dhomës, po mje pleqin që tja vëromës. Kështu kotë për 100.000 lek, aman mos në i silat a malësorët, të dojë qefi se për 100.000 lek s'kam ngordhur unë. Direkt me i telefonat anit të mbush gjithim e lek, more vesh, ty dhe qunave këtu. Mo po bëj telefonatën? Ore bëj unë, vla! Po bëj telefonatën? Ore bëj unë tani! Po qovë si e burë, bëj telefonatën. P
Po, kjo oferti se më ka mbaruar mu. Po, e kupton tani, kjo s'ka ofertas për telefon, imagino kur i marr lekët unë. Po, nuk mi solle lekët nesër, do t'a kesh punën shumë keq. Po, pritër... Po, unë e di si do t'i bej lekët. E kam të zgjidhur. Jam që jam, këndoj që këndoj, të lidhe me këtë vllajën e fustanellës, se këy gjende ca vajza për videoklipe aty, e të bëjmë ca koncerte, e të bëjmë një lek, se... Ndryshe, na erdhën malësorët, na këputën. Po, dale, qa malësorës, dale se po vjen motra dhe vllajt, tani, ika, ika! Edhe të më erdi mua ajin e shpitaj, ti tekstit të më përmën, dhe shumë qëndit a pare, sa shumë qëna ajin që ti në tekstit ti, më. Bravo, bravo. E këpëruan duke këndëbor të dykë tukë, jam i pa pare pare. Bravo, të lumë, të lumë. Ikim se në bajti vonë për punë? Ikim. Po, dale, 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 i sekundë. Do të adhjonin qika të tekstin e këngës së fundi që kam bërë që do bëj klip? Jo, nuk kemi ko. Po, dale mon qik tani. Nuk kemi ko, të lutem. Po, vetëm pak fare ose është fantastike, do shpërthej rjeti, ju lutem. Mirë, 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 po, vetëm pak shpejt, të lutem, mësë jemi për punë. Tani, performanca ka atë kone e vetë, ja, do këthemi me kuris, se këshu u del më bukur. Mirë. Yeah! Aha, aha. Jam në avantaj, nuk për dorë lavash, fëmrat dhe makinën, brënda në garash, si atë shtak të ti, që sta bara sëra, se i kap të tëra, ëra. I papar, i papar, vale! Kjo ëra, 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 qa është kjo? Aty është më mungon dhe qik vargu, po do t'a gjej. E rëndësishme është që... E rëndësishme është që kam gjetur protagonisten e klipit Dea Urimet, kishim vaj. Si ëra? Bravo! Je papar fare, super aktore. Ua, më falë, unë jam protagonistja? Ti, qiko, 99% nuk jam i sigurt, të jem i sinqert, por... A me atë 1% që më mungon, do ma mbushësht ti me një audicion të vërdet. Qa thua ore? Po, moj, qa e kedi? Qa thua ore? Do përshë një audicion që mos t'i lëmë goj komunitetit tonë, jo mori shoqen e motrës, jo po këshu, jo po ashu, fare. Mirë, në regull, në regull. Na fuaj diçka për klipin edhe që t'bëjmë këta audicion. Shumë bukur, tani, klipi do jetë, do duhet një ilaq i madhe në shkru. Pa? Që të bëj shumë shkum, po shkum pa fun, shkum, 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 e bardhë dhe bardhë kompleta. Tje duhet dhe një sfungjeri madhë. Po, që ti të lashe enot në televizion dhe tjepet mesajji që dhe këta loj tipash bëjnë pun shtëpije. U, super, më përqenë shumë si klip, super, super. Ty larkët tutje, të. U zila enët shpito ti laka me enët në klipën që të më shikoj dynjaja. Ajde, mëndje, ajde. Po, po qa të duhet gjitë kjo shkum edhe sfungjerore? Po, duhet ose du me lash makinën ti. Po, qa makinë do të... Qa makinë do të lajore, makinën e rojes? Jo, boj, do marri me qera një 6.3 AMG biturbo, edhe do ma alasht tja, dy pësha tja. O, më falë, më falë, më falë, pëse nuk e të shok të makinë në lavazh edhe më stanxjesh në klip të pisët? Po, makina është, go, s'mervesh pare ka kivet kjo. Makina e pastër është, boj, po ashtu duhet se duket bukur, duket artistike. Po, mirë, ore, kur është e pastër, për qëfar duhet alaj prap kjo? Po, se duket bukur, moj. Në regu, në regu, qa duhet të bëj tjetër të kjo videoklipi jo, ta ma? Po, sa po pëllqen këto pjetet që. Tani, si ke raportet me robat e plajit ti? Ua! Shumë të mira i kam, se? Të shkojnë, e? Shumë, shkojnë, se? Do më dërgush një foto? Ua! O, maskara! Qa ke mos nërvënd për keq kuptim, motra, po? Ajo fëmra që do laj makinën ti me dhe klipi atje, do jetë me roba banje. Kaj që do roli, nuk asë buzoj me postin unë. Në regu, në regu, që nga shumë bukur, po tjetër? Tani, ani, do jesh ashtu ti, do shkumzosh atje, do shkumzosh, pasi shkumzohet makina, do shkumzosh njerë vete, në këshu, edhe do eqësh ato në një ropë aty të këtu, do ma edhe shmua. Ua, qa thua, re, qa thua? Po, që kemoj se s'ka në një që avash, ose e buruar me shkum do jeto, është artistike, këshu për një gjithë regjizorat. Po pse duhet të zhvishe më shumë, ore, bolja me roba plajit, pse duhet të zhvishe më shumë? Po duket bukur, moj, do shpërtej klikimet, vu, vu, vu. O, Dea, Edi, kjo nuk është keq, është vërtet e bukur si ide. Super, bravo, shushu që më mbështet e njerot ke shenë lajty. Po, po, ke të drejt, ore, ke shumë të drejt. E, dhe imagino si kur Dea të kishtë edhe ndo një shoqe aty të klipi, ke dy fëmra. Aty do ishte super, vare! Super! Vetëm tani që po e mendoj. Do t'im të më bukur. Po, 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 njëra këte me vup. Vup, tjetra, kërë një shoqë, kërë një shoqë, se më dhasë një super vegjim në regjizorial. Si e do, si e do, kërë një preferencë. E dua të jetë këshu, të jetë i gjatë, të jetë elegante, të jetë me forma, të abuj me pasion rolin atë, të afërkoj atë makinu me pasion. U, super, po e kam një fiksi që do, re. U, të keshë vlajti, kërë kërë. Ja, ore. Motrën
Qatheti, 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 qatheti. Si të me të mundet e kjo gjobu, je mirë tja po jobu. Motra ime nuk e bën kurti dhe nuk e doa jo ta bëj këtë gjë. Se si ka vdekur vllaja sa. E dua ta bëj. E do tjetë? Po. Haram bukaj babajt. Se ore të të kej që ka ore. Po, është gjë shumë e bukur madje. Po, me të dy atje. Qa thua muj? Ç'të ke çe ka urrë? Të dali motra ime nëpër klipe ashtu si e përdal. Jo, jeni mirë apo jo? Na, a, e morë vesh po je pak i parçar zotrote, se po të dili a unë, po të dini femra të tjera do ishte bukur. Po mo të dali femra jote, motra jote nuk është bukur, e? Po, jo, si nuk je mirë me logjikën, mirë jo, jo, motra nuk, jo, jo, mos e gatroj gjëraven. Se motra nuk e marr në klip unë, nga që motra do jetë producentja. Ashtu. Është producent, po, do na hapi lekë xhixhat motra. Ti do më ndihmosh vllajt të marrë me qira atë 6.3 AMG. Kurse ti do jesh aktorja kryesore protagoniste, ti kemi gjërat e ndarë të qarta. Po, edhe ti duhet ta kesh të qartë që ne nuk merremi me budallalloqe të këtij niveli, ku fëmra përdoret si objekt. Dakor. Vajzat tua, jo fëmra. Po vajzat fëmrat një lloj është, dhe ai kim shpirtin. Suksese vlla, pa suksese. Sa herë të kam thënë dalësh jashtë pjatë. Hey, hey! Sa herë të kam thënë thuash me nervat e mia? Dëgjova se mami fustanellës do të shkonte me pushime, por uroj që mos paketoj në valigjen e saj dhe stresit, ngarkesën, lodhjen që ka hajo, por të shkoj dhe të shijoj ato dy ditë relaksi jashtë Tiranës. Ndjeki mamin! Përshëndetje, atëherë, më në fund unë edhe burim, vendosëm të organizojmë një pushim fundjavë larg Tiranës. Dhe në atëm entuziasmin e fillimit, po mendonim destinacionin ideal, prenotimin e hotelit dhe të gjitha variantet e mundshme që mund të organizohet një dy ditë larg smogut dhe larg halleve të shtëpisë. Në momentin e adrenalinës, u kujtuam që kemi dhe tre fëmijë. Dhe u gjetëm për balë dilemës kolosale. Ti marri me vete, apo t'ja qojmë peshqesh si me mëje në Tiranë. Në momentin e parë, menduam, po ti marrim, pse jo? Se fëmija do knaqen dhe ata, në fund të fundit çfarë do kujtojnë nga fëmijëria. Shumë mirë vendosëm, ti merrnim. Pastaj, menduam, po gjatë gjithë rrugës, kush do merret me ta? Ma, arritëm? Ma, arritëm? O ma, ku jemi? Ma, buk, ba, ku jemi? Ma hajët, gjumë, dua të shkoj në banjo, më ka zënë makina. Vendosëm të mos i marim. Por, na breu ndërgjegja, se menduam sa herë kemi qënë pa ta, pushimet i kemi kaluar në telefon duke pyetur për ta. Pra, vendosëm do t'i marim. Pastaj, menduam, po ata s'do na lënë një darg të dalim vetëm, se fëmijët tan zihen edhe për atë domaten tek sallata. Jo, jo, nuk po i marrim. Në atë moment menduam, po mirë, a do na kalojnë ushqimi dot në atë darkën që do ham atje, dhe fëmijët tan do jenë duke ngrënë grosht tek ima më? A i marrim më mirë? I marrim. Po të sëmuren, po të vriten, po të mërziten, po prindrit tan mos t'i mbajnë dot, po kështu, po ashtu, e gjetëm veten mbi tavolin duke shkruar një pyetësor dhe duke dhënë përgjigje me një skenar horror se çfarë mund t'i ndodhte fëmijëve tan gjatë kohës që ne nuk do ishim në shtëpi. Atëherë vendosëm përfundimisht do t'i marrim. Një sekondë më vonë u kujtuam, udhëtimi fundit nga rruga e gjatë ata u lodhën, edhe u sëmurën të tre dhe kaluam atë dy ditësh në spital. Po, po, po. Atëre, jo, jo, nuk po i marim. Momentin që po bënim valigjet, na gjenë fëmijët. Dhe këtu fillon pyetësori. Ku po shkoni? Do ikni pa ne. Duam të vim edhe ne. Dhe fillon e vogla. Dua të vim edhe unë. Atëherë në unanimitet vendosëm, do t'i marrim këtë herë. Më besoni, sa herë kemi thënë nuk i marrim, e sa herë kemi thënë do t'i marrim. Si përfundim,
Nuk vajtëm as gjekundi, e anulluam prenotimin dhe ndejtëm në shtëpi. Natën... Për shkrim dhe për dashurin dhe këngët e dashuris janë të pafundme. E një ndër këngët që ka kënduar dashuris në festivalin e 23 në Radio Televizionin Shqiptar, thoshte Qelsi Gonxhe Dashuria. Një këng e kënduar mjeshtërish nga Nertila Koka dhe Gëzim Qela, sot do të silet nga këngtarët tanë të talentuar, Tiri Gjolci dhe Sibora Lekaj. Kustanelës, mu si kam baruar gjithë studimet jashtë që e mbajnë kaj shpirë? Jo për gjë, po kaq veterinerë sa nxjerr Shqipëria dhe të ishin të gjithë kaj shumë specialist, është e sigur se do të drejtonin vendin. Veterinerja! Mirëmbrëma! Mirëmbrëma! Sot paradite, kisha lënë takim të stalla e deleve me Trifonin, që t'i prisnim qik brirë Dashit. Se Dashi kur është para deleve, bën si agresiv që duket si njish. E ram, bam, bërdam, sa hipim bicikletun, ring telefoni, mi bia Trifoni. E hapun, edhe ishte një zëj i panjohën. Halo, përshëndetje, tha. Ju marim nga stalla e deleve. Po, i thash, kush je? Jam Dashi, tha. Kush Dashi, thash, Dashi deleve? Jo, jo, tha, jam Dashamiri, quni Trifonit, tha, edhe menageri i ri i stallës. Urime, i thash për punën e re, po menageri i vjetër, i thash, Trifoni, ku vajti? Në spital, tha. Si në spital, i thash, pse? Po se e ka këthyër me këmpër pjetë Dash, i tha, edhe i ka këthyër dorën. O, bo, motre, i thash, mos u mërzit se erdha me vrapun. Jo, jo, tha,
se për këtët mora në telefon, tha, që të them mos hajde. Si, i thash, po pse? Sepse bashkëpunimi jonë, tha, përfundon këtu. Që sot e tutje, tha, me stallën do merren vetë edhe kam punësuar një tjetër veteriner nga jashteti, tha, që di më shumë se ju shqiptarët, tha. Po, motre, edhe filloj të i fliste ati, Giancarlo i tha, doja presësh ti brirë dashit. Edhe ma mbylli telefonin. Aty mua, motre, sigur mrat demi me kokë. Gjithë jetën kisha qenë dëshiruar nga njerëz, nga lop, nga viça, nga kriça, nga pula, nga pata, nga rosa, nga dhit, ciapa, kuaj, gomer, e të gjithë me radhë. Po ja që vjen një moment që dikush të paragjykon edhe të shkarkon. E nejse, ring prap telefoni mua, mi bie kë. Gjoha, hajde pri edhe këto brirët ti tha dashit, se nuk e ka specialitet ky veterineri huaj, tha, po ama me smundjen e deleve do merret vet ky, tha. Pse i thash, çka kanë delet? Janë qik pa qef, tha, dhe ma mbylli telefonin. E ram, bam, bërdamun, motre, qohem vete atje, kur vete qatë sho, delet e shkreta po merë një serum që të gjitha, edhe po të gjoni Sarilen. Dashi motre, po lëviz të supin. Ba, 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 ba. E pyeta pastaj, ore, dashamiri thash, qa kanë delet që po i bëni serum? Shta, nuk di gjëti, tha, e di veterineri italian të pun, ti nuk di, tha. Pse nuk di, unë i thash, pëse nuk je huaj, tha. Pastaj pyeta atë italianin, ore, kolegi thash, qa i latë që po i bën të këtyre deleve? Po i bëj antibiotik, tha, se janë rënd. Po mirë i thash, po muzika, për qa duhet? A, duhet, tha, se delet ka një lloj smundje, tha, që i ka ikur qumshti, edhe muzika i ndimon që t'i kthehet. A ty, motre, mu dukën fikë si zhudriu me cakun. E nejse i pi për tasun këtyre. Ore, i thash, qa kanë delet që s'kanë qumësh? Kanë ato plot, i thash. Si, tha, i italiani, si kanë, tha, edhe kapi një për ta mjel. Pse nuk nxjerr qumësh kjo, tha? O, kolegi, thash, ke kapur dashin. Dashi unë zia, ty motre, italiani u skuq. Ora, dashamiri, thash, po ti ku mi gjen këta lloj veterinerës që nuk dallojnë delen nga dashi? A, tha, kusha mu ha krya i, se nuk di gjëti, tha, nëse thot italiani që dashi është dele, tha, ashtu do jetë vërtet, sa i di më shumë, tha. E më erdi, motre, tja kërcas një syve inferiorit të dreqit, po përshikoja delet e shkreta që po varinin kokën nga antibiotiku tepërt edhe vajta me vrap i shkula serumet. Me të mbërtitur dashamiri aty, pse janë shkull sëru me deleve, tha? Ja shkulli, thash, se delet janë shumë mirë, ato janë të smura, tha. Smur jeni ju nga trut e kokës, i thash, se delet kanë qumë shplot, po janë duke ja pirë qingja, i thash. Ngelën ata motra, por shikonin njëri tjetrin sy. Pasta i thash ati italianit, ore, Giancarlo, kolegi, thash, më tregoj një foto të asaj diplomës që ke. O, tha, nuk kam diplomën. Si nuk e, i thash? Po profesionin, si e ke mësuar? Pa shkollë, i thash? Po, tha, e ka mësuar në mënyrë autodidakte, tha. Jam mjek alternativ, tha. E, u, thash. Po hajde ik shpejt atje, tha, pri dashit brirët, se për këtët kemi thirur. Me të shkuar të dashi unë motre, i hoqa litarin nga koka, i ka me vrap, mbylla derën, edhe i lash brenda këta të dy me dashin që t'i ndishte, cep më cep t'i ndishte. Tani do ikit i nxjerr, po ama duhet kini kujdes o shqiptar, se nuk të bën shtetësia të mençur, po të bën aftësia, edhe ne kemi plot njerëz të aftë. Kaq kisha, faleminderit, mirupafshim. Atë natyrat të cilit i ka falu kënaqësinë e përjetshme. Unë nuk e njoh personalisht, por është sigur që ai më njeh mua, sepse ai ka muhabet me të gjithë. Dori! Kondikini këtë, Sandri! Sandri! Ka një kotë fare, kisha. Ti qkej me Dori, Dori ti. Po, Dori, e mora veshë mua, do më tristi e kisha dalu, ne pa ma thanë emri. Po, Dori, e kam për detyrë të trasë këtu në skenë.
Po më thret mua ti, po unë të ndes syve, maj. What, mërqme? Ba, ba, që po ma dhe kjo e maj t'a vdi qafare. Jo e qmeshme me që s'po ma për ty. Ka marrë gjot do jap, e maj t'a është për të dhenë, pra ndaj për mi këndendja. A, ba, ba, qfar t'ua? Dalle me në qikë se për bje telefon. Shkoj qikë me kush është. Po nuk e këtë regjistruar, është numër. Po me qërë mbaron me? Me 25. Me 25, kush tjetë të të? Ule, është të shokë, kush ma shpa. Alo! Ku je jo? Po lera me, po mua më zep lumbi gropave, bre. Unë kam linë të rallet mua do më zep. Po nuk e mora vesh si avunë, që si shash vetë prezent aty. Mero njëra të qerosin e porodinë, sa ju e ka kushëririn me të rrugorës. E po s'ka më ofertë të të marë, ojo, do të të bëj një zile e mërë më ti pasaj, mira. Hik, haj, hik, haj, hik, haj! E mo dhori. A, me ku je ti me flamë? Si e, qërbën? Nga shpja, mirë kini qënë të tarë. Mirë, mirë të gjithë mirë, ti si ke qënë? Po, aman, me si kam qënë unë që mos qëfë shaman. Ku shë ti me? Po, kujtohë njerë. Po të shi, si kur s'po kujtohë më do të, ku shë? Po, pra, më mdo pak. Po të shi, si i me bi nuk më dukesh. Si ajo në bejska që ka intuita në Kanada, asja jo nuk jam. Asja jo nuk jam. Ti i plocon kushtet për të qenë qupelushit, po lushit si plocon kushtet për të qenë njëtat, këshu që asë qupelushit nuk jam. Kush e ti në... Pa mundohu dhe pak, hajtë të ndimoj. O, kotë fare tash, unë i them kush e ajo, jo mundohu, jo po gjej, jo po këta nda. Ikë se s'dua fare ta di kush e ti, që me krisi mua? Krisa jam, dori. Qa la fosme? Po. Moj, Krisa, mos je gjë nga plasa ti me? Jo, nuk jam nga plasa, dori. Po ku të kam, mës të kam parë gjenuës bërisht? Ja. Në astirë, kënë nojnë dajë, nojnë tezë, nojnë akshu, ku të... Po që të kam parë në televizor të kam parë, po ku të kam parë? Ta shi, aje Aldo Morning Show, aje Arditi, aje Kledi Kadiu, nuk për më lidhës. Këtu më qëndro, të Kledi Kadiu, unë dhe Kledi kemi prezentuar bashkë festivalin e 62 të këngës. Qarla fosme, Allah, le merit, ta shi me erdhe, ta mam si mas. Pa ty në televizor dukesh si djallë këmi gjatë, si mi mbushur. Apo grimi, thuaj fustanet, këto më të këtë. Janë ato efektet e skenës. Moj, pa këtu stilo lapsi të kashkarme. Po. E dhe të, bo, bo, qe, bo, qe, shgara vitura shumë me qupë. Kledi, me si është? Mirë, shumë mirë, të falja ke. Ashtë qupë e mirë, Kledi, shumë. Shumë. Pa ajo tjetra, ajo Adriana. E dhe, shumë. Iku në Kosovë. Iku, iku. Bel me ca mande. E me bel qik mande. Ri me ri ce mirje. Moj, pa ju italiani me. Ha, qa kemi italiani? Aju në shkriu fara, aju. Aju për festival në Gajasi. I me shok që intuita, edhe sot kur kujton në i batut të ati, i qeshët me vete. Aq një shkëfare ishte. Ore, lëre festivalin njërë dhe italiani, se festivali kam baruar, po ti që nga thua? Po lëre me qërtë të themu, në unë jasë që më shikonë po qëthëm. Ta shi, jetë tërë kjo qupke bukur, ri qik më këshu për nga kamera të të marin të të shikojnë. Po që i përmëndja që ty, Dori. Po, jo, moj, po s'kam qef të të shikoj vetë mu, ne dhe ata nga ekrani të shikoj që të lezetoj. Allal, të qof shumë mirja. Një duat të rakitë. Dori, po shumë i tensionuar e rrëdhe, qëfar ka ndodhur? Pa, man me qatë la fos me përpaj ta vendat të e që ta ma të e pëj, ma kishtë për fatë. Edhe njërë të të? Ma kishtë të vendat të me për ta për të kishtë ta me të kuptoj, o Dori, qa po thua? Me kanë vend një gjopë në përpaj ka po të thejme, mos më pës një qinte, kaj po të thejme! Qa gjopë mërë, o bobo? Po si me bobo, qa gjopë, e gjopë po të thejme, më kishin vend fletushkë në limorkë. Po ma të rëgoj njërë gjopë, o Dori. Shko si ban, si kur i plasi për mua kësa, e me Mariana. Imagino ta kesh nuse këta, mirë mirë të thot për të tara e këte nga nga tjetër t'i luen shapkat me sapun. O, Dori, po më kesh kuptohen tani, më kesh kuptove. Po, lejme s'të kesh kuptoj parës. Zerbej që t'i kesh kuptove. Të petohen. Moj, pa, ju italiani kush e di, a ju shkrin të fare në mbra paskejna, ju e? A ju është për këtu, s'është për në festival, a ju shpenot. Të pak, të zëmë e raku me italianin, me jep gjobën të shikoj qëfar gjobë ke marë. Bravo, këtu do më dilja para se ta jep gjobën të shikosh, do të tregoj një qatë do. Më kishte vajtur mendja për një hamburger në luj, edhe i them për perkës ti me gentës, ti do një hamburger me genta, jo, tha smajt, edhe e lash aty me blokash. Vajta në luj, unë, jam si, se, arova, jam si e vrarë thanga vitirice, genta për të pirë me ti, ashtë do me tha. E nejse, vete në luj, unë, bam nga një hamburger, bam nga një gotraki, pasaj ishim qishim, i futëm ca lojra tavëll, bam edhe nga dy bilardo me i nache, pasaj e mbaruam.
kur dalun, shikojnë në limor ka e gentës, një gjakaq, flet ke bardhë, gjob. O, bo, bo. Edhe mi ku me ndja, po se kam apur akoma, se kush e di sa ma kanë dhenë, mua mbjet pensioni. Po mos e bëj kaq tragjike, Odor, janë gjyra që ndodhin. Paguaj e gjobën, shpejt e shpejt që ta paguash dhe për gjysëm. Si ta paguajmë për gjysëm, gjysëmën ti, gjysëmën nuna, apo gjysëmën ti, gjysëmën për parka? Ma shiko, më vure në siklet me këtë që më the, po ma të rego dhe njërë gjobën, ta shikoj ta mamë, ta të rego dhe... Unë ta shikoj të mja për shne mende, shikojmë të shifrën. Jo, këtu nuk e pas kam dalë me në qikë, mëse u të shmenda fare me ta shikë, se s'po e gjekë me sa ta gjekë ku e ka. Baj në qikë ta mëse këm. Baj që ke këtë telefon më se kam, po shnej dhe këtu asë të se kam futu, më se kam dhe këtë nga gjatë ta. Jo, baj dhe këtaj që. Dallë me mëse, ja ku qënkë. Ne mi këto tash, po ti qdo me telefonin ti me. Vetë ma dhe. Ne ma këtu, ta da shumë. Mere, sas nuk e dua. Le të zojnë që këtë qatë tëtë. Okej, okay. U amër e rëdhori. Nuk e kemi këtu. Dallë, bë, bë. Ore, thot, jam lushi, nuk ju do të në lujtë se jam zen me motër. Që në ka zen me motër me lujtë. Më merë si pasaj, thot, atë, bo, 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 që ma prishi gjak, unë qarë më berja ju lushi, unë thashtë se kisha gjobë. Po, mire, ti letër e lushit me gjobë nga tronë. Po, e me qarë të bajgjera që ndodhin, a njërës jemi nga trojmë. Shiko, rëndësi ka që nuk e marë gjobë, problemi u zgjidhë. Tashi. Me që gjobës kemi për të paguar. Ato gjysmat e gjobës që do mje pje mua, do vishtë të mja përshin kafe? Kafe në vita jatë me gjithë qef. Apo do t'i futim në i bilardo? Jo, jo, bilardo në ditë luaj, ndori. Si me zdi të lozësh bilardo? Po, kafe do? Po, kafe, kafe. Po, mirë me s'ka që këshu filloj këto gjera. Sot pi në një kafe, nesër flasim njerë në Facebook, pas nesër do t'i përplasim bilat, se qërë do bajmë, apo sashkë. Jemi dakord me njëri tjetrin dhe të. Hajt ta shina ma kafe, ne mendojmë për bilat. Fut të do të shkritu. Allah. Në vitin e largët, në 1984, atere kur në vëndin ton bëhe arti bukur, por i kontroluar, në botën e lirë këndojshin këngë dhe hite ikonike si Careless Whisper, që sonde do të kemi kënaqësin të ndjekim nga bendi ynë. So unsure.
tani kam kënaqësin të ftoj në skenë një dyshe shumë simpatike dhe mjaft komike. Dëgjova se sot do të ndodhë jashtëzakonshmja. Por çfarë do të ndodhë, le ta zbulojmë tani. Farmacisti dhe nëna. Ja Allah, me biri nënës. Kur e o dhe loto? Kur të doli? Kur do më dërgosh mua 500 dolare vrojë ndo një livando? Washington të ka nërna. E me eto, si që Washington i thua, nëna? He. Sandri për ca ditë të direkt në New York, nëna, në New York, aty jam unë. Ja Allah, New Yorku të duhet ty në. E, po qëfar të bëjmë me ta shri, do ikim, po, po nëna, disa do më marrë mali me për zoti, nuk e di. Pa ta një sikshu, po, marrë ata shri. Me bish. He. E mban men të atere që të ndo që ja ju shenjni. Nga Belvederia poshtë në shkolla në nëndjeqarja, si e ka në Stavri. E, aty në Stavri. Nga Stavri birin e në stime e vrap në lëndin e lotve. E. Po po nga lëndin e lotve me vrap në qëjz me amëzës. Po. Po po nga qëjz me amëzës me vrap në Kinemaja. E. E nga Kinemaja me vrap në Pedhonalia. E. E nga Pedhonalia me vrap në dyshani Rakos. Aty të zuri qeni e ta kafshovi prapanicën, e mbaj menta. Lere, nëna, lere. Po si me se mbaj ment, e mbaj mentot. Mua më dhejmë pa akoma, nëna. Po, që mos të të dhejmë, bë nëjës ta kemi e qura akoma, thumbin. Lere, lere, nëna. E mbaj ment, e mbaj ment atere me, kur benja dhe tyra të gjithë kishim drita, akshu edhe menjat fletorkën, edhe ndis një qiririn, edhe ti më vinja aty, ma fry një qiririn, edhe thoshe, e mja mësove që do besh budala. Ore, po mirë të kam thënë. Se me? Se po të më dyqo një mua, do ishe me 4 klasës si nëna, e s'do kishe kapacitet për të vajtur në Amerikë. Ne, lere nëna, lere, bo... E do të kisha këtu, ja. Nëna, për zotin, po unë të ashtë ku do t'i them, unë të ashtë... Lere nëna, aman të ashtë në mërzite, ku do t'i them këshu unë me? Me bish, po unë ku do t'a them... Ne ma pultin këtu e ishe nga dokumentarët shpirit që shikojmë sultanin e gjindosur. Lere nëna, për zotin, do më marrë mali shumë edhe për ty, po edhe për të kenë shme në lalit shumë do më marrë mali, për të dyja. Ta shi do t'i thuash nënës të vërtejtë. Për ka do të të marrë mali më shumë, për mua, po për të kenë shme në tende austrorën. Ta shi, aj mua bet djetë me nëna. E para më jetinë, e dyta me është aurora, kështu që të dyja të mira jeni. Kër të vejsh në nga për ty. E dhe të gjënë, kur të vejsh andej në Amerikë me krezerativë, ore. Mirë, mirë, pa më ratë. Edhe në supermarkej me krezerativë. Mirë, mirë. Edhe në përstacion e treni me krezerativë, që të mi jesh i mbrojtë turbirin anës. A morbir të keqe në na, na të ditë shonë ndra. Aman, meki, meki. O pusmadhi nënës, o gjindi nënës, si a i buri me leshka të gjata në dolarit të ka nëna. Mirë me minë, nëna i ke per gati tera në valigjeme. Të tera gati ti ka mbe. Dale, ua, erë pe nënë bjenë të tera, të tera erë pe nënë. Edhe një javë do të të bjenë erë pe të nënës, pasaj erë pe të mirit pe të zalos. Nëna, po që kemë e mirin me, ti stua shushu që unat me ga do vete, do kemë një njeri që të këmbej një laft, të qa një hal, të pi një kafe, ti thua miri zalos. Se, si ishte mirë këtu miri? E. Të deshte pas vetes miri le zhati. E. Nuk duron të do të të rinit në largësi miri. Miri zalos. Mirë me mirë, nëna, moj. E, të tëra kanë atjerë katë mike venëme. Të tëra birinenës, e të tëra të kënduara ti kanë venë. Qarë po me? Bir, pa këndova dhe telefonin që mos të të ynë valet e grekut. Bo, bo, ja, këto i këtë dhirat në nëna, pasaj të shqatë të të... Moj, qarë ke futur në kjo qesë ka me? Aty biri nënës të kam futur ca pas tërma për lefterin... Kjo shpje në Amerikë me? Ejo! Ui, po mirë me, po pasaj po ma odhë në aeroport mua këte, qarë ti be? Po ta odhë në aeroport, shpjeri vetëm qesë ka të ti birë një rejrë, qarë të thejmë unë? E me mirë se të rato eri kemi dërguar këta lefterijes të ashi. Po kocka i kam dhe në... Kocka që da të mbyllu krykë mire keme nduar, nëna kem... Uat mirë, po këtë shishën qarë është kjo shishëja me? Shishë kënë e rakisë të birinënës, t'ja shpjesh likos.
Likos! Ba, sa i nate e ka me bi... Tër jetën s'ka berë, Prokopije s'ka për të berë. E me mirën a... Moj, po për mirin s'vur e gjeme. Qartë të vej për mirin a... Miri të zalo s'birin e në zveri atinë. Me ndonë në një gjaj dhe futja. Mirë me minën, apo të digjot, kishe lene në qik vend në valigje këtu, se ka edhe Aurora do më dërgoj ca gjera për të kushëri irin andemo. Ba, si jo, që me ty do t'i dërgoj, Austrora. Që me? Po le t'ja dërgoj, jo me fostë. Jo me, jo, nëna. Pa më bingar kon djallin, ajo mua. I më bingar kuari, nëna, sti që të bje me qafa, jo e nuk të lara. Bo, bo, nëna, e di sa, nuk e ti me i dhe një këshu si së edhe do iki, bo, bo, nëna, hajtë e ngriu të përshëndoshemi, ta shi, nëna. E po, që të përshëndoshemi, jo? Cejme. E po, iko, ce një javë do rishe, do vishë, ta shi, po. Nëna! Si kur kushe, ikë, ce si të putë fare. Po, si me njavë, e ti ku ashtë Amerika, me Amerika së kur ashtë, mua ashtë këtë ditë me bëmë vetëm rruga, me njavë bëmë vetëm rruga. Qarla, foso! Po, për zotin! Me tërmend të këtë jo? Po me tërmend me kam. O, bo, bo, që me thotë? Qarë keme? Ej, po unë se dinja. Se me? Po si do me ikësh e do me lejshë në këtu? E të shi, mos të shi se... O i bat, në në në. Mos të shi, në në. Mo, në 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 në. Ka që ishte në në të shi, unë do ikë kaj. Orel, me tërmend do me ikësh për sajra. Po do ikë me të shi. Ja, Allah, me i bir. Hajde, miru papshim. Edhe të jeshtë... Rruga dritë të birinën... Rruga i malinën... E tërë të mirat... Rovsh... Edhe me krezerativa ndë e ore... E di me dojtë të të përshapoj edhe njërë shumë... A, se dhe... Së nëna për ty që do me... Ullu, ullu, nëna, ullu... Ja, la me do me ikë kydjallë me... Nëna... Aeroplani... Sa largë më qoj... Valdo të këthem... Jo se beso... Zemëra më t'i gjesh, më mori mali, për në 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 time që ta takoj, kur beti jetën më shkateroj. Paraj, jo më shkateroj, ma reguloj, thoj se ty t'i ka nëna Flori. Miru papë, edhe Prokopi do besh. Nëna! Të doa shumë! Edhe nëna të doa shumë! Pafshim nëna! Vetëm të gjohë nëmë! Ha! Veri dhe valigjës një krezerativë, se nuk i dhjë! Mire! Hajtë, miru pafshim! A, Mahmed! Do të dalë nëna në dritare të tapaj me do! Ja, Allah, me ti, me si mi iku kydjallë në lakshu! Mua edhe kur më vdish ligorashi, nuk e ndjeva shumë këtë të dhejmë! Ta shi që po mi iku kydjallë me ti! Me ama, me ti, me zuba, me ume. Me bëllyre! Po nuk më njaj, me nuk më njaj. Po jo me po jam... E përcolla me ti, e përcolla me amane, po si do më mbaj vendi mua pak të djallë me motra i me me. Hajde me këte nga shpjatë, se unë zvidot me se jam si ashu e nuk shudot që ta shu prashu nga të për me amane, me bëllyre me motra. Si me, filovi sultani, po mirë me beri që i ku ta shikoj rëjatë. Ku e lasha të purtin me dole, me kime, me kalla. Ej, i s'pash Sandri nga dritarja. Gjdo konflikt në bot, lindë se dikush e te pronë me tjetrin. Pasta e kjo tjetri, ja këthen dhe njëse i tenisi hakmarjeve që kur nuk ka fund. Po mirë, po në të shiftin e versionistve, kush e te pronë më shumë? Vjera apo Nusja? Këtë nuk e dim. Të shohim se që ndodhë në shtëpin e versionistve. O zemër, bolë fjetë. O shpirt, po hapi pra sy tani se kam një lajmë super të mirë. Ha? Urime, jesht atë zanë. Si? Po, presim djallë. Kush të tha? Mami. Po mamit kush të tha? Gjysh i vdekur, i doli në ndër. Po ikë, mora. Po ikë, mora, qëfar më të shonë se isha tuk e parë vet një ndër shumë të bukur. Ua! O zemër, po si po e shije ëndrën? Me mamin tim? Po, me mamin tënë po e shija. O, e dia. Po, ha, si po e shije mamin? Sikur iku nga shpia për gjithmonë, ja këshu po e shikoja. Aha.
Po jo, zemra ime tani, se këto ëndra lëri më njanë se nuk të bëjmë punë, sepse tani më mami ty të duhet këtu në shtëpi më shumë se kur, tani që neve po presim djalë. Qa thua, më qa thua, qa djalë i presim, ore, kur unë nuk jam shtetë zamë fare. A, zemrë, po nuk je tani, po do t'jesh pas pak. Hajde. Ore, seriozisht e keti, ik më lëra tani duhet flëgjumë. O, zemër tani të lutem shumë, sepse gjyshi i doli mamit në ëndër edhe i tha që neve duhet ta ngjallim. Po si do ta ngjallim, mor, si do ta ngjallim? Duke i vënë djalit emrin e tij. E si e ka emrin gjyshi? E kishte Shefqet. Shef... Çfarë thua, më Shefqet? Po. Unë ti vë djalit tim emrin Shefqet? Po pse më i zemër emri Shefqet, është emër shumë i bukur. Çfarë ke ti me emrin? Pastaj i shkon shumë, nesër pas nesër kur të rritet djali, neve mund ta thrasim atë me plot autoritet që i bie shkurt, ta thrasim Shef. Po ik morandej, ta thrasim Shef. Ne nuk kemi djal fare njersa për fillim, po ik andej tani o, do kemi. O zemër nuk e kemi tani, nuk e presim tani, po do ta presim sepse do mami me gjyshin. Po do ta presim se do mami me gjyshin. Nga e di ti njëherë që do e djali dhe nuk del vaj, sa nga e di ti? E pra zemër, ja, pikërisht këtë pyetje i bëri edhe gjyshi nga bota tjetër mami tim në ëndër. Ua, edhe si u përgjigj ky gjyshi, a? Si në u fakt, zemër, gjyshi nuk foli fare, heshti. Mirë po, pastaj, erdi dhe u fut gjyshja, edhe i thaj që nëse nusja do të lindi vajz, atër juve do të më ngjallni mua duke i vënë vajzës emrin tim. Më falë, edhe si e kishte emrin gjyshja? Zeqine. O, Zot, i vënë vajzës time emrin Zeqine? Ua, po të shketi këshu pu, se mos e kishtë ajo gjyshja jote emrin më të bukur që quaj me leqe. Po të shpun ke ti me gjyshen time, ore, të shpun ke ti me gjyshen time. Po ti të shkeme timen ti që isha në emrin, a? Nuk isha i emrin, po të them vetëm që këto dëshirat e satave nuk kam për të plotësuar asiherë. E pse? Se këshu dua unë zdua ta bëjtë. Po jo pra tani, ajde të lutem shumë, o zemër tani, ajde ti plotësuj më ndrën mami tani, të lutem. Nuk kam për t'ja plotësuar asiherë, sepse fëmijës tim nuk kam për t'i vënë asiherë, ka që emra të vjetër, more vesh. O zemër, dhe neve pikërisht duhet ecim për para, dhe neve duhet ecim për para vetëm me mamin, që do thotë që nesër neve kur t'kemi fëmi, ata duhet ta kenë me pa tjetër emrin Shefqet dhe Zeqine. Dhe këtë do ta bëjmë për nder të tyre, sepse ata kanë një vepër të madhe të pashlyeshme në shoqëri. Qa vepre kanë bërë këta në shoqëri, more, qa vepre që se dim në qa vepre? Kanë bërë mamin tim. Që është një krye vepër. Shiko këtu, jo mamin tënd të kenë bërë, po namin të kenë bërë ata, unë ato emra nuk kam për t'ja u vënë fëmijëve të mi edhe pik. O, po si, që do të thotë kjo që ti nuk do t'ja plotësosh dëshirën mamit? Nuk do t'ja plotësoj. Se çka kujton ti, mam, për një dëshirë emocionale të satëme do t'i vendosun fëmijëve të mi ata emra që nuk kam për t'i pëlqyer kur, o, që do t'a urrejnë gjithmonë atë emër, do t'a bullizojnë ato emër. O zemër, tani mi mirë, dakord, të shpirt, të lutem tani. Hajde të lutem, ti plotësojmë një dëshirën mamit se e diskutojmë prapë. Hajde. Çfarë ti plotësojmë dëshirën mamit? Ha, bëj fëmijë tani, nuk duaj. Hajde, o zemër tani, hajde. Përshëndetje të dashur shikues të Radio Televizionit Shqiptar, ja ku takohemi sërish bashkë këtu në stacionin Rozë me mua Krisën, ku unë sot kam një të ftuar shumë të veçantë. Në fakt, të them të drejtën, a ishin nga të ftuarit më këmbgulës që më kanë zënë sytë ndonjëherë. Realisht nuk e di se sa miq e sa njerëz më kanë telefonuar, kaq shumë që unë të ftuar ta kem patjetër në studio. Dhe ai është Amarildo. Tare, tare. Ty së mba ka parë ku asgjeme, ti në zore tera. Miqës përmend edhe emrat atyre që kanë futur unë miq. I dhe, s'ma sekrete. Çke e mora, Marido, pëse që kujtove ti? Jemi live në me? Jemi live, Marido. Mu të janë gërcpofja, po pëse stoj ti me? Po jemi. Jam shumë i gëzum tur, që jam këtu në Redivizioni Shqiptar. I gëzur qofshi, një vitin bar, edhe brunës. Brunës u apem, zoti, brunës. Brunës u apem, tërgë. Unë nuk kuptoj marë, Marindo. Si shpar me ndove ti, se nuk do ishim drejt për drejt, ne këtu i themi të gjitha. Me mira, vash, anëzër që vapë qenke. He me mame, se të duke qupe urtë kjo, i shikon në televizionin ti edhe duke në të kulluar atërra. Ja, i shikon për më bërtet, për më fletë kesh. Ku të folja kesh, mëra? Jam tani, më folje kesh. Shumë prekesh edhe ti. Prekje më nështu, s'fol. O, zoti madhë, Amarindo, të fillojmë tani me pyetje. Fillojmë, Leroja. Leroja. A je i dashuruar? Që po,
Qishme? Direkt e pyetet e rënda dole ti. Po ku e pe të rëndën e kësaj pyetjes, më Ramana? Je i dashuruar. Që? Po ti je i dashuruar. Po të së duhet ty a jam unë, po të apujon të pyetje. Po mirë, ty që të duhet jam unë apo jo i dashuruar? Ore përgjigju. Zdua me. Ore dhe përgjigjesh. Jo me, kaq të prezdemi nuk të... kaq të prezdemi nuk të tregojmë. Amarido, shikos, ne të showbizit i marim vesh të gjitha informacionet për të ftuar i ta, në? Thjesht ne në intervista vën, kemi qef t'i vëm pak në siklet. E di e ti do më thë? Po, kështu që unë e di. Po, do më përfundoj me ate unë. He, qishtojti, qa thonë ato burimjot e tua? Amarido, për nuk ne nuk parashikojmë të ardhme, ne thjesht dim informacionet për ju. Që, po ato informacionit di dhe vetë, unë ta se do në thojnë e një gjetë rjetine. Tani, për çfarë ke ardhur këtu? Qive të ka mardhme? Për ty më. O, po, prit njerë. Për ty më si për mua. Mami jim të mordhë për ty. Jem ban tërkon të retëshenja, shikon këte. Shikon në ritransmetimin. E dho, ike njerë, ike spofje, ike të akoje një lajpë. Besh ma ju puqe ma betët. Ja, ja kësha qërë pikun. Erna me për ty këtu. Se tha, kam gjetu nuk, se tha. Kam gjetu nuk. Unë nuk si ajote. Nuk, se, pse me qa kesh. Unë nuk si ajote. Po shumë mirë jeti, pse qa ka kjo, mirësh. Pse, pse s'ke besim të vetja, mirë jeti. Nuk e di, nuk ka ndodhë në njëherë këtu në programin tim, në skene t'il dhe mos pare mira shikuesve, dhe mos lajt. Po në ndjekin të anin e vatë. Shumë, po në ndjekin të gjithë. Bani frymën njerës. Bani frymën e. Mu elqoni. O, bo, bo. Mu elqoni. Krise. Qa mu Marildo? A do ti, t'jallë rosh, të martojsh me mua, diri sa vdekje e flamosur të nëndaj. Definitivisht jo. Qa është definitivisht, e shu që do me ndojesh? Një jo e prera, Marildo, nuk ka shance. Po pëse me, qa ka fifim shumë se ty me? Edhe ate e propozua në live aty për martes, beri namin, folën për talet, beri namin. Pse mos flasin e për neme? A Marildo, shko gjenë nusën diku tjetër, jo këtu. Që, nuk bet? Jo, nuk ka shance. Fare, fare. Fare, zero. A, që, hiq fare. Hiq fare, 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 fare. Mo e transmeto këte emisionit. Pse mo? Mo e transmeto fare se do të jetë në kyqë. Pse u bërë me turp ti si u refuzove live? Jo, ashtu sa më ka refuzuar mua e s'u ka gjetur gje, ja ku jam po. Po shiko ta shiko jenë sa emisionin. He? Rinqe. E të thot pasaj të më veri vizën, që bris ka lule me lule. I ke vla në lerat. Mo e transmeto, he? Rinqe da Marildo, se kamerat kanë qënë të gjithë atë fikura dhe nuk kemi registruar asë gjë. Qarë thëmë? Po. Po, t'i themi atë dhe lafe mamin të më para se t'iki. Po se t'ja thua është lafe të mamin, me kamera fikur? E, ma më ma prish, e, t'ja thua. A, hajde. Po, e, mami e! E, tha jo kjo me. Më për mua e shkruar me, e zhvullosë që kur kam lindur, unë o behemi, e nësë nësë behemi asje. Më më silë me e për televizion e më akëshu, për tërpron me njerëzit. Iko, natë i mirë, natë. Rupapshi, mama Rildo, iku kona përshëndetur. Kalim në publicitet. Të gjoj keqe e ka një të mirë, të gjoj mirë e ka një të keqe. Mirë po, sot ka ndodhu një mirë shumë e madhe për një nga vajzat të TikToku. Do thonë ju, ku është e keqja? Leta zbulojmë tani. Temki, teki, mlehnë pi, zdua, tja di, qëfar thonë, ti, mendoj, s'mendoj, hasgjë, s'mendoj, do të merë dhe një tekila, dhimbja të mbarë, ua, zotë, motra, ua, poli, ua, nuk më flitet me gojo, zotë, po qa kemi, po qa kemi, po bolë mi pive mi gotë se shkatrove jetën ta dhe, po bolë mi pive lera të gotën, a, me... po unë pas kam lindur për të vuajtur, apo jeta pas ka qënë plot me halë, apo unë pas kam qënë me halë madhja e gjithë botës. Modra, të lutem, a ka mundësi qetësore, da fim të gotë, rehatë, sepse është mbrëmja shumë e bukur, jemi ekstrem haj, po i kalojmë shumë bukur. O zoti madhë shumë pas ke bërë për të vu. Ha, i torë.
O, Zoti madh, sa halle që ka. O, Zoti madh, po pse s'më lëshon një rufe dhe të mbaroj, të digjem, të iki, të vritem. Motra! Dhe thonë pasaj, pse s'shëndoshesh, pse s'shëndoshesh, pse s'shëndoshesh, pse s'shëndoshesh. Motra! Motra, më shiko pak në sy. Boll tani, boll! Boll se te prove, më shiko pak në sy. Hiqe edhe këtë godhën më këtej. Më shiko në sy mua. Çake! Po ja, për ty se ku, unë për çfarë, apo me mblesëri, nejsa. Po ku e pas ke halin, po ti e ke halin që unë kam gjetur burre dhe ti s'ke gjetur akoma me. Po, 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 për ko këtë mami do martohet. Ua, për ko këtë mami të me morën me vodhën me hoqë. O, motra, ma... po mirë mi ti, nuk thua shqyrë që motrës tënde i doli fati, dhe jo fat do si do, po fix fat motre. Po ua, ti thua... Po una, po... Po ti ke pretendime mi gocë, ti aron që vjen një moshe caktuar dhe pastaj shofer, shofer. E rëndësishme, motra, që ti jetë gjithë ditë në rrugve, e rëndësishme është që të cilë lek, edhe që të përveç me jetë mbaj dhe përgjegjësi, motra, edhe që ti jetë jashtë gjithë kohë. Si ti mbaj përgjegjësit? Ti mbaj për sipër, pra. Ua, motra, no. Mua për sipër më mbaj, po për tu përgjigjur s'më përgjigje. Motra, dëgjo. Janë të gjithë të merë tërtuar. Motra, dëgjo. Merë shëmbullin e motrës tënde ti. Oh. E ditë si u njoha unë me Janin. Ua, po ti ke kohë me Janin, u bëshë të djelën. Ua, për ko këtë mami të martua. Motra. Ua, me iku për ko këtë mami. Motra, të lutem, dëgjohet pra se ishte shumë e bukur, ishte si në për filma, si në për libra, kur njoha unë me Janin, do me thonë. Motra, më kështë drëguar tosi mua nga Greqia, në 25 ose 130 euro, 25, 5 euro i kësha vetë, po e mbaj mënd. Edhe më drëgoj tosi, do më thonë, që të njështë më shumë nga Selaniku, kupton Tosi, edhe rastisi që shofer motrat ishte Jani, që është ky aktuali imi, po. Edhe Jani i ngjita, unë ju ngjita. Jani me autobus, unë me minifund, Jani gjithë ditën rrugëve, unë po rrugëve gjithë ditën. Motra, dhe nuk e di, me Janin motra ishte kështu, klik, e kë përse shumë. Ua, për ko këtë mami të martua. Motra. Ua, për ko këtë kushërirë së martua. Motra. Ua, për ko këtë babi. Ua, për ko... Ua, motra. Më mbaj. Motra. Më mbaj, motra. Më mbaj, motra. Motra. Po mimi. Ua. Po si e këshumi. Po si ja. Si amortizatori Jani tjerë. Nuk e ti do më. Exagerat. Motra, motra. Jani tani me thënë drejtë ka vendosur që të marrë edhe mua në Selanike dhe të jetoj më ande, jo, të më njohë me familjen e vetë. Nuk e... Me erdi dita, motra, me erdi dita. Motra, ha. Po una, po, me këdo motëroj unë tani. E... Me këdo ja prej jemi live unë tani. Nuk e di. O, Zoti madh, o, Zoti madh, o, kamerir, të lutem edhe 14 dopjo te i ke qati kesh duat të vdes të mbytëm dik. Motra, nuk e motra, da, motra, një sekund. Ua, për kok të mami ku martu. Motra, një sekund se mor Jani, motra, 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 një sekund se por mer Jani. Një sekund, mos folu, mos vëse janë këtu. O, Jani, o, yll. O, Jani, o, shofer. Po shpirë, si më përdojnë përbërë. O Jani, o Selanix. Po ja me të shimo, ja me të shimo, me ka janë të me të shimo, me të shimo, me të shimo. Jo, o Jani, dëgjo. E me thonë, me të shimo, së gjesh, folë. Më sponzitojemi ne, o? Se ti di që unë i overthinker atë më janë, e ke ide të si jamu. Po, i fare, për së plasë, ti me po unë të dua, me po të të që... Ja, ja me një shoqe në time, këtu ja, foli. O Jani, që bërë? U i si qajnë kërë kjo sa ndiri. Moj, do vishë të marë për vlajtë. Jo, jo dhe jo, vlajnë bej që të mbani të dy motrën, se këshu si qënë ke ti, nuk i del vetëm kësa. O Jani, o budala, po ti nuk e njefë motrën time, do t'a marrë në një ditë një paralia, po dëgjo, nuk e njefë, nuk e njefë sensin e umorit, e disi është kë shpirë të puth shume, kujdes goma, të paci, mua, mua, mua. O budalache. Ua, për këtë mami të martua. O budalache, po mimi, se nuk të ri... Ua, me duke të pabesush. Se nuk të ri goja rehati, pëse i the, motra, e rëndësish më është që unë tani do ikje e gjitha fatin, edhe ti, motra, me qëtësi do të gjesh fatin të tënë, se edhe nuk i djetë asë njerë, edhe unë uroj që të gjesh si që e vetë, motra, fik si që e vetë, asë më shumë dhe asë më pak. Motra, leshë po, martohesh po, në motra, futë dhe malkime. Unë them që këtë gotë api me fund të dyja. Me fund të dyja, atere, motra. Me fund për motrën dhe u trashëgofshim të dyja. U trashëgofshim. Zuar. Mi motra. Ha. Po si mi përko këtë mami të martove. U martova, motra. Ua, përko këtë mami të martua. Hajtë të takoj se po më pret Jani. Motra. Do t'api me një me fund para se t'iki? Po, hajde. Hajde. Motra, gëzuar, me trashëgime. Me trashëgime. Motra, nuk e besoj do. T'uroj gjithë të mirat.
do të të shkruaj, do jemi video call live. Sa e mirë që jemi, sa e mirë që je. Motra pafshim, miru pafshim. Do në të merë me vetën të sonte, se e vetë me këtu unë, ja. Ja lau janë i otu shpofshin gomat dhe përfundofsh të liqeni Kastorias, shatë të themun. O kamarirë, të lutëm edhe 15 dopi, mos mi zil fare do vi dopi gjithë banakun, no? Ua përko këtë mami të martu, ua përko këtë mami. Duket se zyra avokatisë, në të cilën punon Lazina, ka filluar të ketë konkurencë. Po, avokatët përmbin si kërpudha, po nga po dalin kështu valë. Për ta mësuar, le të ndjekim Lazina dhe Kozetën. O, halë e ku je? Në pazarë? Shiko mo gjena e burë për Kozetën aty se në angelin derë dreqi. Ska, e? E mirë, hajtë se flasim. O, Zotë, bej që të vita kërkojnë e burë Kozetën se vetëm a i mungon. Më falë, ku mund t'a gjej pa Kozetën se nuk po e kap do t'fare sot? Cuno, po deshet kapësh Kozetën, duhet lodhesh qik se nuk ish nga to që kapet me t'parën ajo. O, goce, t'lutem lëri shaka tani se e kam seriozisht. Ha, nëse e ke seriozisht, shko kërkojnë shpite babaj. Qërë babaj thua ti mëj, po unë jam i martuar. I martuar? E po i qërëu për jashta pra, se nuk kemi fis aventurierës në ven. Muja jenë të reziti, ku ti flet ti kështu? E ti di se kush jam unë apo jo? Ti e di se kush jam unë që flet kështu? Qa më ndodhë? Jam e shy. Jo me jo, kjo më trajton mua si kur t'jem i moral. Maj ti, nuk e njef shokun tim besën ti? Për bes jo. Moj, po kjo është gjyqtari apelit, moj, besua. Uuu, besoj apelit i shy, moj. Po qysh jeni, apelit, qysh ish me shëndet? A tëftomë në rendë më shkrija kaloj? Moj ti, apelit është emri gjykatës, jo i babajt besos. Mos u lodh, lëre fare këtë mua betë, se unë s'jam më asë gjyqtar atje. O, po pëse s'ja? Se më rëzoj vetingu. E, po thyshe qyrë që s'ka thyrë na i kam se. E, se babin tim kalli e rëzoj edhe u betë sopa. Moj ti, e di që është vetingu? Mos ishë në ato makinat e mdhaja? Po jo, moj jo, kujtohëm se ta kam shpjeguar 100 herë, budovake. Qërë po thot kjo, moj, po kjo që nga për gjuna? Ho, unë marë 500.000 lekë në rogë mujëre, për gjuna i e ti që ke një vit pa punë. Lazina, mos qa i halin këti pare? Po he, moj, se më duket si ku ka ardhur të kërkoj lekë borgjë i shkreti. Kozete, jepi të pak të në borgjë, aj sa të bej një thesë mjelëse, gjuna. Dijoti, goce, ti mos maj qa i halin mua fare, se unë kam aj shumë lekë sa mund të blej gjithë mjelin e Shqipërisë. O, ore, se na hutoj kjo. Për qa më deshe mua, beso? Digjo pak, Kozeta, tani, unë kam një klient që po gjykohet atjet e krimet e rënda. A im ka kërkuar muaj që të më punsoj si avokat, mirë po unë nuk mund ta marrë dot, sepse nuk e ka marrë akoma licencën e avokatis, edhe këtë çështjen do ta jap ty. Urdhëro, ja ku e ke dosjet. Ua, faleminderit shumë, beso, nuk di si tash përblej. Me 30% të pagesës. Dakord. Hajde, korrupcion, hajde! Pa përshamaj, se nuk është korrupcion! Është biznes! Po, Kozete, se ta shiu kujtova unë. Moj, qyvetingu, mo isha i që shkarkon nga dhe këtyra gjyqtar dhe prekuror të korruptur? E, po, pikërisht a i është, po mua më kanë rëzuar pa drejtsisht. Po ty pse dojgji, unë s'pyta ty! Lazina! Hajme, qa kjeti, se vetja ka qefit flasik ti, tire, si t'hoj qyvetingu ty. Po, isha i që kotë fare, isha unë mire bukurat, jetë duke punuar në zyrë. Kalon një nga ta sekseret me një valigje me para ndorë. Pengohet a i, bje valigja kap kraun ti, mua më lëvizi stilo lapsja dhe firmosa padashja aty. Pastaj, mbas të cakosh, u lirua dikush nga burgu. Edhe, mua erdhën dhe ma dhanë dhurat këtë çantën, po paja kërkuar unë. Po, sa lek ishte brenda që çanta? Po, qa kishte çanta da një 500.000 euro. Për
kaq të hoqë nga punë atyre? Po përkaq, përkaq, përkaq. E po ta pas kam futur, ha, se unë 500.000 € i prish për një javë. Se, e, se tashi që ishe euro një me një, 500.000 €, 500.000 lek bëjnë. Edhe unë 500.000 € kam rrogën, apo jo, kozete? Po mi po, po, po vetëm pusho. Çfarë thot kjo me çata, po kjo e paska trurin fush. Faleminderit për vlerësimin, se për mua më thonë që s'ka tru fare. Po tamam. Po mirë, shumë mirë kanë thënë, sepse ta dishti vajzë, 500.000 € nuk janë 500.000 lek, po janë 500 milion. Kozete, sa janë 500 milion, moj, se nuk e kontraceptojnë dotun. 500 milion janë fiksa 500 vica, po përshoj. Po ti me një firmë lëviz nga gjithë vicat e mjuzë qesre të bëfësha gropën. Po mbyllë, moj, mbyllë! Po që të mbyllë, moj, kur me drejtësi nuk beka nami, po për fajn tuj lëvizin kriminella dhe vrasësit rrugve, moj, dreqë. Po si të heshtun, moj, ku shko në angazhimi im qytetarë, po staj, dilti për jashtë. E, mos prek me dorë mua. Shtuku që të tash, edhe mos të të shikoj me zyrë. E, që duash nga unë, po të temë. Kjo është zyra ime, dhe unë një përgjegjësi për këtë zyrë. Pusho! Pusho ti, se dhe ti e kushurira ime, dhe unë baj përgjegjësi për moralin e fisit. Ua, po, e. Edhe mos të të shikoj me këta loj peshka qenës korruptur, ta avash syve, për jashtë. Qako, e, mos prek me dorë mua. E, qa po thëmë, atë kam dhe të shkoj. Në teori nuk ka rëndësi bukuria e jashtme, por ajo e brëndshme. Kurse në praktik ndodhe kundërta. Molla le të jetë e kalbur sa të doj, boll që të jetë e bukur nga jashtë. Në qofse nuk më besoni, ndjekim se ç'ndodh në Hotel Laura Nonce. Përshëndetje, si je? Si bos, Lala, si je di? Ha? Si je, pyta si je. Qa the? O lale, pyta si je nga shën deti. Po, doktor Gjef deti më dërgoj. Aha. Dhe gjo, unë do bëj veshët operacion plastik nesër, edhe dua një dhomë hoteli. Keni ndo një gjë për të ngrenë këtu? Kemi, sa ne do rish. Jo, jo, nuk dua mish. Ndo një byrek po pate. Po qa bojt, më lale, do me bo veshët, kyqës një gjon nga veshët. E? Të pyta sa ne do rish një nat apo më gjatë? Jo, jo, nuk kam aparat, pra ndaj së një gjoj mirë. Po bleje pra aparatin, pse se blen? Kush po vjen? Ua, po të vje i shpullë, syve më duket po. Të pyta pse se blen aparatin. A, po shtrejnë, shumë shtrejnë, bëm 500 euro. A shua, po operacioni veshve, sa lek bë? 1500. Po lene pra i vesh pa bë, edhe merë aparatin që të një gjosh më regull, o budal. A? Aha, lene fare. Sa do rish, lale? A? Ore, sa do rish, po të them? A, një natë. Shumë mirë, 50 euro. Sa? 50 euro. 15, po shtrejnë shumë, shtrejnë. Jo 15, o lale, 50 euro. 50 euro për të bërë 8 orë gjumë? Po. Po unë me 6 orë ngopem. Po, lale, edhe unë gope me 50 euro. Ta shi qa do bësh, do e marrësh apo jo? E? Ore, po të pyes, a do e marrësh po apo jo? E, po, do të marrë. Shumë mirë, ta shi. Qelësin e ke aty, ke dhoma, shko ke 203-shi. Kus qeshi? O, që ma hoqe trunin, o plak. E, ku ti tregon drurin ti? Po thash truni, jo druni. A, murin. Lene fare, o plak, lene fare. Sa lidhje ka muri? Ta shi, i ke dhoma se nuk tha njëri as muri, as druni. Thash truni. A,
Lene fare më pjatë, ma o që të rrëmi të umorë. Një sekund, hajde këtu se zë gjoj, hajde këtu, hajde këtu. Të dashur miq, kjo ishte Fustanella dhe për sonte. Jemi shumë kënaqur që vim çdo javë për t'ju sjellë sa më shumë humor dhe të qeshura në familjet tuaja. Krisa, faleminderit shumë që ishe pjesë sonte e Fustanellës. Visi, të falenderoj shumë për ftesën, faleminderit publikut. U kënaqa shumë, edhe ishte kënaqësi për mua të isha e ftuar sonte në Fustanella Show, një spektakël me kaq shumë humor dhe kaq shumë dashuri. Dhe me këto fjalë të bukura do ta mbyllim Fustanellën për sonte, do takohemi të shtunën e ardhshme në 20:35 në Radio Televizionin Shqiptar. Natë mirë! Natë!